Një mjek është një mjek, është në shtëpinë e vet gjithandej. Sepse profesioni, ky lloj profesioni ka të bëjë me pjesën më pa etiketa të shoqërisë. Nuk ka kombësi, nuk ka fe, nuk ka politikë. Në të njëjtin dhomë, në të njëjtin sallë të operacionit që trajtohet, operohet pacienti i famshëm, operohet edhe emigranti afrikan i ardhur apo pa letra, të njëjtat gjë që unë bëj në Treviso i bën kolegu im në të njëjtat kushte me të njëjtat rezultate në Amerikë, Afrikë, Azi. Është një shprehje e Senekës që thot pak a shumë që atdheu im është gjithë bota, stol nën këmbët e Zotit. Nuk po e them latinisht sepse bëhet kështu çik si e tepruar. Por shtëpia ime është gjithandej. Shumë e bukur. Atdheu im është gjithë bota, stol në këmbët e Zotit.